Po, unë nuk e di, në regull jam. Tani jemi në regull, po ju dëgjoj edhe unë. Si që tha edhe Zoti Qafoku, duket se shqetësimi më i madh është produkti i këtyre prokurorëve që janë në punë, se sa vakancat e 123 prokurorëve, duke qenë se jo pak rëndësi ka edhe hetimi i funksionarëve zyrtarëve të mesëm edhe të ulët, të shumtë janë ata të cilët mendojnë se në fakt ata e gjenerojnë korrupsionin. Si e ke parë këtë raportim në KLP të prokurorit, krye prokurorit Çela? Shka, duke qenë pjesë e sistemit, më përshëndes njërë landë njërës dhe herë parë njërë që jemi këtu live me njëri tjetëri, dhe unë e dikjove me vëmëndja dhe përsa i përket raportit të cilët a i shfaqit disa pretendime përsa i përket largësi si kanë banorët apo qytetarët në lidhe me shqetsimet, apo për kualitetin e timit të cili a i është tjetër instrument i cili me të vërtet nëse nuk ka një kualitet hetimi apo drejtësia, aty është e kotje të flasim, vëse me fjallë, Shqipëria nuk ekziston me drejtësi. Por gjithsesi, atëre me hartën e re të gjyqësorit, mendoj që këto gjëra do të shtrohen me kalimin e kohës, ka ngarkesa, ka vakanca, sepse vetë nisën gabim formën e sistemit, e filluan nga si për poshtë, dhe gjdo gjë filloj dhe kaloj në kolapsë. Duke qenë se largoheshin prokurorët, bëheshin mbartjet e dosjeve të tjera, i kaloheshin për short përsëri dosjet që kishte një prokuror që mund kishte 200 dosje, 300 dosje, ato rinin një standby, bëj kolaudimi dosje, bëj dorëzimi dosje, fillon dhe pasaj bëj shortimi dhe rishpërndaheshin derisa i vinte rada për fillimin e hetimeve, gjë për të cilat ka mangësi dhe oficer të policisë gjyqësore. Pra është një çështje shumë komplekse, nuk është vetëm ajë sa tha Zoti Çela, të cilën e shikojmë në aspektin. Avokatët e ndjejnë këtë pjesën për subjektet të cilët përfaqësojnë, kanë problemet në pjesën e hetimeve paraprake. Normalisht, prokurori është ai i cili drejton hetimet dhe pret të gjitha kërkesat që bën avokati, por ai i ka punë dhe të gjitha kërkesat që bën një avokat, ai i delegon të oficeri policisë gjyqësore, i cili ka për detyrë të zbatoj pik për pik kërkesat që i bën prokurori në bas të kërkesave të avokatit që të bëj analizën juridike, kërkimet në bas të edhe të kodit procedurës penale. Sepse hetimi para prak është pjesa kryesore e një kauzi, të cilë me fjerë këj kazus që egziston për një person, da i duhet të shqyrtuar në themel, duhet pasur elementet dhe provën materiale që personit të marim e të vërtet dënimi që meriton, por që ka dhe nëse nuk ka prova, i të pushohet. Por gjithsesi, këtu jemi me një ngarkim që i bënë dhe policia prokuroris, për çdo rast e referon dhe në prokurori, prokuroria me ato letra që ka sjell policia fillon procedimin, heton bito, një fjallë, ka një mbi ngarkes rastes të cilat, mendoj që jemi edhe në kohën që duhen ripar edhe kodi penal,